Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Plani i qeverisë, skema e rritjes së pensioneve për çdo kategori. Gazeta zbar të detajuar planin e qeverisë për rritjen e pensioneve. Sa para do përdoren në çdo vit dhe dy skemat për shtesën në pranverë dhe dhjetor, kategoritë që përfitojnë. Pakt apo provokim? Partia Socialiste nis ndryshimin e kushtetutës për vettingun. Partia Demokratike do vendos 30 minuta para mbledhjes. Pra paskenat në kuvend, majorancës i duhen 94 vota, por nis procedurat e ligjet, reagimi i Partisë Demokratike. Kushtetusja, vendimi final për 30 qershorin, skema për zgjedhje në 6 qytete. Përplasja për pushtet, djali i Mehmet Sheut rrëfen debatin në byro për dënimin e Nakospirut dhe sulmin ndaj Belishovës. Bashkim Sheu tregon debatet në Liri Belishova dhe Koha e saj. Akuzat e Enver Hoxhës dhe përfshirja në puç edhe e Mehmet Sheut. Ndahet nga jeta Xhelal Basha, babai i kreut të opozitës, sot homazhet. Urbanët, me foto dhe numrin ID-s, nga sot abonet të personalizuara. Vizita, një industri me më cilësi tepër të lartë, zyrtarët grek te Bira Korça, pol atraksioni për qytetin. Analiza satirike Agron Gjekmarkajt mba në titullin Si e takova ditëmirin në qelarin e një lokali në Babru. Nga ambasador Bashkim Zeneli botohet opinioni në Europë asgjë nuk arrihet pa Gjermaninë. Nga akademik profesor Anastas Angjeli, G20 në fokus pandemia, rimëkëmbja dhe ndryshimet klimaterike, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike drejt konsensusit, nisot puna për ndryshimet kushtetuse. Mblidhet Komisioni Ligjeve për të zgjatur afatet e vettingut. Negociatat për 25 prillin, majoranca, jemi gati të ngrem komisionin për zgjedhoren. Tauland Balla publikon të dhëna nga aktiviteti i kuvendit gjatë seancës së fundit, ku thuhet se opozita ka më shumë kohë në dispozicion se majoranca, po thuhet se dy fishin e hapsirës. Around table shijojnë traditën shqiptare, njerës të ngrotë, do të rikthehemi. Prestige Hotel, mbrëmje gala për gentlemanët e quajtur Round Table. Ngrohtësia që kanë ndier këtu është edhe arsyeja pse duan të kthehen sërish. Nga Andi Bushati botohet opinioni ditës me titull Reforma në drejtësi, sapun i jashtëm që nuk shitet më për djath. Nga Lorenz Vangjeli, drama në Partinë Demokratike, jo partia më e madhe se kryetari, por opozita më e madhe se partia. Procesi numërimit, vota e kandidatëve u tjetërsua, si u vodhën edhe Rama edhe Basha. Vendimi, abuzimi me tenderin me vlerë 70 milion lekë. Gjykata kundër krimit organizuar lënë në burg 6 zyrtar të Bashkisë Durrës. Ishtë të përndjekurit, financat japin edhe 2 muaj afat për 9800 përfituesit, dokumentet. Legalizimet, kadastra zbar listën e re të pronarve në Dibër dhe Tepelen, emrat botojnë në brëndësi të gazetës shqiptare. Intervista, flet ekspertja ekonomisë, Teuta Nunaj, nuk ka pasur kompensim për pensionistët pas rritjes së çmimeve. Life Pages, Rezart Gjani, tumori prostatës është shumë i shpesht, simptomat, kujdes, ka raste që i sëmuri me tumor mund të vuaj edhe nga hiperplazia. Mjeku urolog, pacienti nuk duhet operuar nëse nuk është nënshtruar trajtimit medikamentoz, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, shqiptarët zhytën në borxhe, do paguajnë edhe 415 milion euro interesat të eurobondit. Një analizë nga Enrico Ceco, qeveria do të shpenzojë 700 milion euro më shumë se sa vjelja e të ardhurave. Kjo është njësoj si kur të bësh dasëm dhe të ftosh 100 persona për të kështruar 84 pjata. Mbit 2.6 milion shqiptarë mbajnë në kuriz 200.000 persona të administratës publike, nërko që vendi po vuan nga problematika e pagave, përmbytjet, abuzimet, pensionet e falimentuara e tjerë. Pse duhet të dalin me humbje energjetika dhe ujësjellëse
kur kemi çmimet më të shtrenjta dhe ujin e kemi falas dhurat nga natyra, raporti i kontrollit të lartë të shtetit, 56 milion euro afera në Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, ja abuzimet financiare në buxhetin dhe grantet bujqësore të fermerve dhe blegtorve nga ish-drejtoresha e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, e cila në vend që të përjashtohej nga administrata, u gradua ministre e bujqësisë. Pazaret e mëdha, import e licencash VIP, bllokim kontrolli, zhdukje kontratash dhe oligarkët që kanë përfituar. Nga profesor doktor Arben Malej, bëtot të shkrimi Por i lind bolshevizmi leninist. Nga Tridroa Golli, shënime të viteve 60, brigadierin e blegtorisë e Hëngri Qeni. Damian Gjiknuri, drejtuesi politik i qarkut e Elbasanit, takohet me organizatën e grave dhe përuron projektin turistik në Belsh. Një ministri për Ilir Beqajn, krijohet agjencia për trajtimin e fondeve që vinë nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë. Ujkut po i varin mëlçit në qafë. Monika Kryemadhi flet për zërin e Amerikës. Asgjë e re nga fronti i lindjes. Lëvizja socialiste për integrim vijon misionin e saj në opozitë. Politika tradhtoi kauzat e qytetarëve në 25 prill. Frank Shkreli, ish-drejtori i zërit Amerikës për Euroazin. Analizë, liria e fjalës, liria për të mbledhur dhe foltoret e Berishës. 18 vende, përfshi dhe shtetet e bashkuarat e Amerikës, kanë shprehur shqetësimi për kërcënimet dhe gazetarve në Rusi. Shqipëria ishte një prej vendeve që nuk e nënshkroi deklaratën. Liria për të mbledhur në një foltore njihet ndërkombëtarisht dhe çdo presion ndaj medjave nga ambasadorët perëndimor është i pa precedent për një përfaqësi diplomatike. Politika e ditës, presidenti Meta, arbëreshët e Italisë vlerë madhe kombëtare. Open Balkan, kryeministri Rama viziton Serbinë më 3 dhe 4 nëntor. Velia i jep Çelsin e Tiranës prokurorit antimafias Francesco Mandoi. Mjeku në familje, zëri Amerikës dhe BBC, çfarë është COVID-i zgjatur dhe si mund të kurohet? Si ta kuptoni në këtë stin nëse jeni me grip, ftohje apo COVID? Kolla e pandërprerë, ethe, të shtima, humbje shijes dhe erës, ja shenjat dalluese. Flet Angelina Xhara, isha dashuruar me aktorët Mima dhe Frashëri, hapat e parë në radio-televizionin shqiptar, qastet me ikonat e televizionit dhe bisedat me Tefta Radin. Mozaik dhe aktualitet, Partia Demokratike palë me Partinë Socialiste, dekonspirohen mesazhet e rrushit për votimin pro borxhit 700 milion euro, reagon Vasili dhe Polo. Profesor Kristaq Kume, kundër propozimeve të Partisë Demokratike për ndryshimet kushtetuese. Edit Mihali, Teatri i Operës dhe Baletit nuk është i drejtorëve. Bizneset, grevurie nëse nuk anullohet procesi fiskalizimit. Erjon Braçe, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike ndërtuan gabim rrugën e Lushnjës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, lulzimi i politikës së re dhe Basha i së shkuarës. Kryedemokrati Lulzim Basha i shpalli armiqësi politike tre liderve kryesor të 30 viteve të fundit. Tentativa e Bashës për të vetëquajtur lider i ri. A ka dal nga guacka politike Sali Berishës duke u vënë kundër mentorit të tij politik, kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Ilir Meta? Për gazetën Fjala flasin analistët Lorenz Vangjeli, Leonard Karaj dhe Platon Nesturi. Të gjitha këto intervista janë dhënë gazetarës Fernando Cenko. Verë e re në fuqinë e vjetër, është rubrika nga Roland Qafoku, sot vjen shkrimi 10 konkluzione për aksionin trekëndshi Bermudës të Lulzim Bashës. Ndërtimi rrugëve, një debati pa fund në Kosovë. Nga Leonard Veizi, dështimi ushtrisë amerikane në Azi, Good Morning Vietnam. Një nëntor 1952, si amerikanët testuan armën shkatruese. Shëndeti, dieta e gjërimit, një terapi kundër kancerit. Studimi, antitrupat e ftohjes mund të mbrojnë kundër COVID-19. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, në faqen e parë titujt, në teatrin e prallave. Ky është titulli i një analize nga Viktor Malej.
Lista e prallëtarëve të katunit ton që rivalizojnë denjësisht me La Fontaine-in, Nastradin Hoxhën dhe Andersenin. Spektatorët të teatrit të prallave janë vetëm ata që kanë mbushur moshën për të votuar, ndërsa prallëtarët kryesor janë burra gjoja serioz, të veshur mirë, me makina dhe vila të shtrenjta, që kanë marrë përsipër drejtimin, sigurimin dhe mbarvajtjen e jetëve tona si bashkësi shoqërore dhe politike. Shumicë në parti, pakicë në Shqipëri. Berisha ka gjithçka për të qenë përçarë si perfekt i partisë që drejtoi për shumë vite. Fishekzjarët dhe brohorimat për ti nuk e fshejnë dot frikën se me të në krye, Partia Demokratike do ketë një funde dhe më të keqë se me Bashën, dhe kësaj nuk ka foltore t'i përgjigjet. Ndahet nga jeta, babai i kreut të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, sot ceremonia. Naum Kule, muzikës ja dhan apo ja morën emrin. Bilanci i rënduar, një sot aplikimi dozës së tretë të vaksinës për të moshuarit. Telebingo shqiptare, çmimi i madh në Peshkopi, çdo të diel në loj makina dhe rroga, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Meta Berisha shfaqin hapur aleancën. Hedhin në sulm besnikët e tyre kundër Lulzim Bashës, ja skenaret që synojnë për të drejtuar së bashku opozitën. Partia Demokratike zbardh pazaret Meta Berisha, ja si aleanca me styre në 2017-ën shmangu shkridhje në Lëvizje Socialiste për Integrim. Basha i prerë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë prova për paraardhësin. Frok Çupi, familja presidenciale ka kthyer syt nga Rusia, janë përpjekur gjithmonë të hapin rrugë armiqve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Meta do e drejtoj Lëvizjen Socialiste për Integrim nga Burgu. Të gjithë syt të kushtetusja, zbardhet pasuria e 7 antarve, nga llogarit bankare të apartamentet, obligacionet, makinat dhe koleksionet e veprave të artit. Rama riktheni lirë Beqejn, ngrihet agjensia që do të menaxhoj fondet e huaja, drejtimi pritet i besohet ish deputetit socialist. Korrupsion në radhët e këshillit të lartë gjyqësor, zbardhet vendimi që fut në skaner institucionin, hapen denoncimet e publikut për rastet e aferave. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste hedhin sot hapin e parë drejt bashkëpunimit, nisin diskutimet për të ndryshuar kushtetutën, mazhoranca këmbngulte zgjatja e vettingut. Pavli Sallata, një gjendje e rëndë për cirkun kombëtar, Ministri e Kulturës duhet të ndërhyjë, mban përgjegjësi për trupën artistike. Sajmir Dauti, dinamo e tanishme shumë larg asaj të viteve 80, kurse kombëtarja është bërë ekip europian. Komend dhe analizë, nga Bardyl Bejkov janë shkrimi kafshimi me dhëmë të mpret më në fund zbriti në kuvend. Nga Paneli Bardi, fatkejsit njerëzore shumë të dëmshme nga ato natyrore. Nga Besi Bekteshi, barin që hëngrën shqiptarët e justifikuan sekretarët e diktaturës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema, pra paskenat e kuvendit të Sali Berishës. Çdo të ndodhë në Partinë Demokratike me 11 dhjetor. Gazeta e Brukselit, Tirana dhe Shkupi po mban peng, koha që Bashkimi Evropian të ndërmjetësoj. Po mbahen peng, koha që Bashkimi Evropian të ndërmjetësoj. Ditë zije për Bashën, Kryedemokrati humb të atin. Gazeta Amerikane, artikull për Fatmir Mediun, akuzohet për shpërthim vdekje prurës. Hetimet për vdekjen e 4 shtetasve rus, prokuroria refuzon t'i jap aktet të ambasadës. Ibiri Koçi Xhoxhës tregon për herë të parë historinë e panjohur të babait dhe raportet me Enver Hoxhën. Nga Mero Baze bëtohet artikulli 11 dhjetori i Berishës, si 13 tetori i Ilir Metës. Nga Aranit Muraqi, liria dhe pushteti pa merituar i horrave dhe i maskarenjve. Nga Ben Andoni, antirrjedha Basha dhe Berisha dhe pse nevoja do i bashkojë sërish. Antena brenda familjes, Muli i shqetësuar për zgjedhjet në 6 bashki, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Ex Libris në numrin e sotëm sjell titujt Gazmend Leka, kritik nuk ka dhe mirë është që nuk ka. Ky është titulli një bisede me Andreas Dushi. Me 23 tetor u mbushën plot 200 vjet nga dita e lindjes të Dimitër Kamardës.
për një Shqipe të gjitha kushme, edhe të gjitha kundme, të isynorshe të gegarizmit dhe të toskarizmit. Nga Dori i Qiriazi, Universiteti Aristotelian i Selenikut, vjen ky studim. Çështjet e identitetit gjinor dhe kombëtar në letërsim queer të pajtim Statovsit, nga profesor Dr. Christian Vost dhe Dr. Belfiore Qose. Shënime për librat, botohet në Gjermani libri i dytë i poetes Luljeta Leshanaku. Nga Emin Azemi vjen shkrimi i mirëfillt i sistemit poetik të Ramadan Mysliut. Nga profesor Dr. Skënder Asani, shkencët albanologjike nuk mund të jenë apendiks të akademive të shkencave dhe arteve. Pyetësori librat e jetës sime. Sot përgjigjet botuesi Xhevair Leshi, libri që do doja të kisha shkruar, kujtimet e një gjahtari i Turgenjevit. William Faulkner dhe letërsia që shkruaj, nga Toni Morrison. Nga Alisa Velej, koncepti bukurisë në lirikën erotike të Migenit. Nga Bledar Kurti, Modigliani dhe Jean Hébuterne, historia dashurore më tragjike e artit. Bibliotekës rubrika ku vinë krijimet nga Andrin Kabashi, Humanimal, nga Sokol Zekaj, Sa herë zgjohemi, Enver Kushi, Sikur bota të rrëzohet, Artur Spanjolli, Përtej dritës, Angjelko Vuletiqi, Kur të jemi madh si milingona, Jaroslav Seifert, Britma e fantazmave, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ex Libris. Gazeta Nacional, vepra Josu Buxhovis fidon makinerinë e deformimit të historisë tonë nga serbët dhe grekët. Historiografia është quhetur zyrtare, tha Buxhovi, ka bërë gabime metodologjike dhe parimore. Editoriali e shkruan nga General Rustem Berisha, një libër enciklopedi për UÇK. Nga Zia Çela, je njerëzori, i bukuri i popullit tënë. Nga profesor doktor Zekri Palushi, Australi, një lutje tepër e sinqertë për Ministrinë e Shëndetësisë. Libri i Shaban Muratit, Vetvrasja diplomatike e Kosovës dhe e Shqipërisë, kontribut në mendimin diplomatik shqiptar. Shefki Karadaku, poeti që la një emër të madh në letërsinë shqipe, shkruan Leonard Veizi. U promovua në Qendrën e Arteve dhe Kulturës Nacional në Tiranë libri i poeteshës Bujana Malej, shkruan Sindi Buçpapaj. Gazeta Letrare Nacional nderon me çmim autoren. Shtëpia e Komitetit të Kosovës në Shkodër para rrezikut të shembjes. Asnjë institucion nuk po reagon që ta pengojë shembjen, shkruan Emin Azemi. Poezia nga Salvatore Quasimodo vjen në përkthimin e Anton Paplekës. Poezia nga Yorgos Chronas në përkthimin e Dashamir Mala. Kulti Kalashnikovit, fragment romani nga Konstantin Dhamo. Kërcimtarja, tregim nga Liri Bele. Zanakja, tregim nga Ali Lajçi. A i në mes të dy ëndrave, tregim nga Majur Osmanej, janë tituj të faqes së parë të Gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, horror për Halloween, Partizani në Ersir. Tjetër gabimi Hoxhës, Egnatia u merë një pik demave që kanë haruar të fitojnë. Ilir Daja në fije të perit, zbardhen prapaskenat e orve të fundit. Super Seferi, Tirana i tregon muskujt vllaznis në Shkodër. Nuk mban kur për gjejsi, bërdarish për plaset me Astrit Afizin, Eloje Gjigjës dhe Behiraqës, Halili, jemi me fat që i kemi në skuadrë, Vlaznia Tirana 0-2. Kapiteni Ibrahimi, Dinamo më mirë se Kuksi, e pranoj edhe Longo. Kategoria e parë, Bylisi nuk ka rival, Apolonia trondit Besën. Kastrioti ndal Teutën, Laçi fundos Skënderbeun. Polemika për një penalti, Memeli, nuk punoj vari, Laska më tha që nuk ishte. Kategoria 2, grushte në Shënkoll, trajneri Orikut, Jasina Goditon. Legionarët, Uzuni dhe Vrioni, gola kuqezi me pesh në Europë. Kuqezi në krye, Ibra Kadabra, Milani, Gjunjëzone dhe Murinjon. Itali, Britma e Koreas, zgjon Interin, e ka radhën Sherifi. Seria, Allegri, Burgos, Juven, Turp, jemi ekip mesatar. Spanjë, Barça bën me zemër Agueron, thyet edhe Pike. Në Serbi, botrori boksit, Alban Beqiri në çerek finale, janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë, unë juftoj në numrin tonë të telefonit 0522. 302-53, për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.
Po më parë, doftoj regjin të transmitoj një blok informacione të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.